Njerëzët e 8 viteve primtari e denjë mediale, 28 vite sakrificë dhe përkushtim ndaj fjalës së lirë, dhe po aq vite bashkëjetes me shqiptarët e Korçovës dhe Rrethinës, duke hapruar së bashku me të gjitha sfidat e proceseve në për të cilat kaloi shoqëria civile. Kjo periudhë kohore e veprimit nuk ka qenë e lehtë, po me vështirësi të mëdha dhe plot sakrifica, sepse gjatë kohës kur në viset shqiptare mediat mbilleshin, në Korçovë një iri mori guximin që të flasë dhe të frimoj shqip. Ishte 14 koriku i vitit 1993, dita kur e gjithë Korçova priste se çka do të bëhet me iniciativën e paralajmëruar, se një medium i pamvarur do të niste emitimin e programit në gjuhën shqipe dhe do të thjente barierat që kishte vendosur pushteti atëhershëm monist. Dhe ishte ajo ditë vere që përmbushi ëndrrën e kamoshme të popullatës shqiptare të kësaj ane. Filloi transmetimi i radiotelevizionit Tuskana, mediumi që mori emrin e vjetër të Korçovës, për të futur në rrugtimin maraton të veprimtarisë mediale. Programi i këtij mediumi të pamvarur u mirëprit dhe u përshëndet nga çdo familje shqiptare. Sinjali i këtij mediumi tashmë ndjehej e përjetoi si një arritur shumë e madhe, e si të ishte ndryshe, ku shqiptarët e kësaj ane në të kaluarën ishin përbuzur skaqmërisht nga të gjitha fushat e jetës. Opinioni i këtushëm për herë të parë pati mundësinë që të ndëgjoj informacionet në të gjitha ngjarjet që lidheshin me vendbanimet ku ata jetonin, gjendjen politike, sociale, ekonomike, kulturore dhe sportive, me emisionet e shumta që pasqironin situatën e atëhershme politike dhe problemet e shoqërisë civile. Uskana u bë pjesë e jetës korçovare, edicionet e lajmeve dhe emisionet kushtuar arsimit, gjuhës dhe trashëgimisë kulturore shqiptare, gjallnin një interesim të madh tek popullata e këtushme. Ky ishte Radio Televizioni Uskana, mediumi i cili u mëshirua me dëgjuesit dhe shikuesit e vet dhe që ishte në shërbim të tyre 28 vite me radhë, duke u mbetur atyre besnik deri në ditët e sotme. Të shpresojmë se ky medium do të vazhdojë me të njëjtin motiv dhe do të dëshmojë kapacitetet vepruese përballë sfidave që përpiqen të pengojnë hapërimin e saj dinjitos në fushën e zhvillimit medial.